Këtu duhet t'ju marrë kohë pak më shumë, sepse besoj se është e rëndësishme të sqarohet pak më gjatë. Shqiptarët nuk janë më një krah pune i thjeshtë në Itali, janë edhe në supermarket, kryesisht me ndërmarrjet vogla, dhe e jepin shumë vendeve në Evropë, pra edhe shtetit Italisë ku jetojmë. Është e natyrshme që të pretendojnë të jenë përfaqësuar edhe në politikë. Këtë ka dekada që tentojnë ta bëjnë dhe nuk është se kanë arritur ta bëjnë. Zakonisht gjithkund botë bëhet nga nivelet më të ulta dhe duke u ngritur gradualisht me eksperiencat që krijojnë. Unë kam bërë të kundërtën. Kam bërë të kundërtën sepse unë nuk kam kohë të kaloj të gjitha këto nivele dhe kam bërë të kundërtën sepse ndër vite kam qenë i njohur për gjitha subjektet politike në Itali, cila duhet t'i falimderoj sepse shpesh herë më kanë ndihmuar për atë sa kanë patur mundësi qoftë për probleme që kam adresuar drejt Brukselit apo jashtë kontinentit të Evropës. Në fakt, duke biseduar dhe duke trajtuar këtë problem, kam kuptuar se jo të gjithë janë të gatshëm në fund të fundit që gjejnë një vend në rreshtin e parë. Pra, mendojnë se akoma është koha që ne të vazhdojmë të ndihmojmë në këtë rast edhe me vota, por jo duke të asiguruar një vend aty. Dhe kjo ishte arsyeja pse, dhe me thonë, u tërhoqa nga nivellet e subjekteve të larta, ku ishte një rivalitet më jashpër, por edhe për mos krijuar apo nëzitur thelsim ndarje dhe më të modhe në mestyre rivaliteteve në cilat kam miq në të gjithë krahët, në të dy apo tre krahët. Dhe bashdova aty ku ndjehem natyrshëm për faktin që principet e mia me cilat jam udhëhequr deri tani dhe ajo çfarë ka bërë Emma Bonino, përputhen plotësisht. Aty kam patur për herë shtëpinë time dhe për herë ka qenë dera e hapur, kështu që vendimi ishte shumë i thjeshtë dhe i qartë për mua.